Përshëndetje të dashur nxënës. Sot në lëndën e gjuhës shqipe do të trajtojmë dy tema mësimore. Ora parë. Përdorimi i drejtë i bashkëtingëllores J. Rezultatet e të nxënit. Identifikon lehtësisht bashkëtingëllorin e J në trup dhe në fund të fjalës. Shkruan dhe shqipton sakt fjalët që kanë bashkëtingëllorin J. Analizon rastet kur fjalët që kanë bashkëtingëllorin J dalin nga rregulli gjuhësor. Bashkëtingëlloria J. Marrim disa shembuj. Shija, shijes, hije, hijes. Nga këto shembuj, vërejmë se bashkëtingëlloria J ndër zanore, pra që ndodhet midis dy zanoreve, ruhet. Kur i përket temës, si dhe të fjalet e formuara prej tyre. Tek shembujt kala, kalaja, kalaje, para, paraja, paraje, vërejmë se bashkëtingëlloria J shtohet tek emrat në gjinin femërore që dalin me zanore të theksuar, përveç is, kur zanoreja theksuar ndiqet nga një zanore tjetër. Tek shembujt tablo, i një tabloje, tabloja, kablo, i një kabloje, kabloja. Vërejmë se bashkëtingëlloria J shtohet në rastin gjinore, dhanore e në rastin rrjedhore. Tek shembujt shikoje mirë, haj frutat, kërkoju falje, treguajo historinë shokëve. Vërejmë se bashkëtingëlloria J e marrin foljet që në mënyrën urdhërore dalin me zanore, kur u prapangjiten trajtat e shkurtëra e, i, u dhe trajta shkurtër e bashkuar ua, ose pjesës a u e trajtës jo veprore. Gjithashtu, dalin me mbaresje, foljet e zgjedhimit të parë me mbaresë, ai, ej, i, e tjerë. Të mënyra dëftore. Koha tashme, veta e parë njëjës dhe veta e tretë njëjës e shumës. Për shemo, unë shikoj. Ne shikojmë, ju, ata shikojnë. Në kohën e ardhme, veta e parë dhe veta e tretë njëjës e shumës. Do të shikoj, do të shikoje, do të shikojmë, do të shikojnë, do të shikoja. Koha pa kryer, veta parë dhe veta dytë njëjës, unë shikoja, ti shikoje. Shofim bashkëtingëllorin një të mënyra lidhore. Koha tashme, veta parë dhe tretë njëjës e shumës. Të shikoj. Të shikoje, të shikojmë, të shikojnë. Koha e pakryer, veta e parë dhe e dytë njëjës, të shikoja dhe të shikoje. Të mënyra kushtore, koha tashme veta e parë dhe e dytë njëjës, do të shikoja dhe do të shikoje. Kalojmë tek ora dytë. Tek tema drejtshkrimi i fjalëve me bashkëtingëllorin J në trup dhe në fund të fjalës. Marrim disa shembuj. Banje, brinje, finje, thinje, zonje. Nga këto shembuj, vërejmë se shkruhen me një dhe jo me J emrat femëror me një në trup të fjalës. Tek shembujt i e Florinte, i e Drujnte, i e Shente. Vërejmë se shkruan me një mbi emrat e formuar nga një temë me një. Tek emrat Arinj, Barinj, Batakçinj, Kërsinj, Turinj, Ullinj. Vërejmë se shkruan me një trajtat e shumësit të emrave maskullor me zanore të theksuar ose me tokun zanor ua. Shkruan gjithashtu
me bashtingllore 1 dhe shumësi e emrave, me i të theksuar, të rinj, me a të theksuar, budalenj, fukarenj, me o të theksuar, heronj, me u të theksuar, drunj, hunj, kërcunj. Dhe me tokun ua, dragonj, ftonj, përrenj, thonj. Gjithashtu, me bashtinglore 1, shkruen edhe trajtat e shumë si temre maskullor, si gjarpërinj, lumenj, priftërinj, shkëmbinj. Detyrë shtëpije. Punoni ushtrimet në libër dhe plotësoni fletorën e punës si pas temës përkatëse. Në fletore, punoni ushtrimet e mëposhtme. Faleminderit për vëmendjen.